Shërbimet e policisë kufitare të portit të Durrësit kanë intensifikuar kontrollet në vazhdim e operacioneve kundër paligjshmërisë. Bazuar në analizën e riskut dhe inteligjencën policore, në bashkëpunim me autoritetet doganore, është finalizuar operacioni i koduar destinacioni. Në kuadër të këtij operacioni, shërbimet e policisë kufitare kaluan në vijën e dytë për kontroll më të detajuar automjetin tip furgon të linjës Vlorë-Itali, që drejtoi nga shtetasi me inicialet në A. Gjatë kontrollit të ushtruar në furgon në pajisjen e tapicerisë, shërbimet e policisë duke përdoru metoda bashkohore të kontrollit gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një sasi të konsiderueshme eurosh, një sasi të konsiderueshme pesticide, medikamente mjekësore dhe pije. Në përfundim të hetimeve, mësohet se u arrestua në flagrancë shtetasi me inicialet në A 53 vjeç banues në Vlorë. Në drejtimin e prokurorisë, vijojnë hetimet për dokumentimin e plot ligjor të këtij rasti.